Juna, pse je e mërzitur? Babi bleu një makinë të re dhe e shiti ato të vjetrën. Po mi e bëri? Mami dhe babi më thirën dhe më thanë se ata pas sa muaj do të ke një gocë të vogël të re. Mirë, po ti çke? Kam frikë se mos më shesin edhe mua si që bën me makinën e vjetër. O teta, o teta, që kete bajko? Zemrë, tetës, kam një bebë të vogël, shpirt. Është i mirë? O, shumë i mirë. Nuk është i keq. Po jo, mi zemrë, shumë i mirë. Oh. Nuk është i keq. Është shumë i mirë. Atëre, kur është i mirë, pse ke ngronë? Oh, Edilina, e di çfarë? Ja. Ka një javë që familia ime shkrihet se qeshuri me mua. Po unë nuk e kuptoj pse. Mos ke bërë gjegallat? Jo, ja ta shpjegoj tani. Para një jave, gjyshja më mori me vete tek varri i vëllait të vet. Dhe ajo, sa ndezi shëririn në varr, unë fillova. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për dajo thimon, shumë urime për ty. U se marrë vesh që ka për të qeshur. Ja, shikon që qesha e atje? Si marrë vesh këta të rriturit. Diletrin, ziletrin, ziletrin gëlloj, o sa bukur kur është jetë, mijës lidh me drej. Hej, ziletrin, ziletrin, ziletrin gëlloj, o sa bukur kur është jetë,